Aka lumturi më të madhe, Bora Zemani merë surprizën më të bukur sa po kthehet në shtëpi. Moderatoren Bora Zemani pas ditës e lodhshme atë e pret në shtëpi voglushi saj 50-qar Arbori, i cili disi të surprizoi. Me anë të një postimi në rrjetet sociale, Bora ka treguar se ka gjetur një pusull të shkruar nga ai. Mami të dua, shkruaj në të. Ky gjest e ka lumturuar së tepërmi moderatoren e cila e ka ndarë me njëherë me ndjekësit e saj. Pas një dite të lodhshme, vjen në shtëpi dhe gjen këtë. A ka lumturi më të madhe, ka shkruajtur Bora.